Jo, përshëndetje shipe, mirë se ardhët te një video e ri për gaming. Jenë shumë shipe i zoom që jene duke vazhdo mi lut këto loja dhe ju të gjithashtu pi pëlqeni. Mirë se ardhët te Assassin's Creed Valhalla. Është pjesa më e re e kësaj, do të thonë që jene duke e lut. Para se më në shipe me lut këtë lojë, po kam qef të gjithë besimtarëve ose atyre që e festojnë, më uru këtë festën e shenjtë të Kurban Bayramit. Inshallah kjo festë kam ju dhënë juve fat, lumturi, shëndet në jetën e juaj. Inshallah nga ky moment keni me pasur sa më shumë shëndet të mirë, sa më shumë pasuri, sa më shumë bereqet në familjet e juaja, gjithashtu edhe fat bardh edhe keni me pas ata që i dëni afër vetit gjithmonë. Faleminderit shumë shipe, na po vazhdojna. Para se më anis, domethënë këtu ku kemi me, domethënë e dini shipe që kena ardhur me anije aty që kena ndal, kena ardhur me anije në Angli. Edhe këtu domethënë e kena ndal anijen me shokët e mi, edhe dëjen që tu duke e rujt anijen, dë kanë kanena që shpesha, skokan. Edhe po kam që para se më nis, domethënë ta këshiri mos ka ardhur ndaj kapuçiri. Në fakt po s'ka ardhur, që kë. Po s'ka ardhur, okay. Edhe jo këto e kena. Shi gjithë tre skena, sa kic. Oh, pas na morë diçka, ha? Iron Star. Çon kjo? Me çeto mi myta? Ku ka më fort, ta 70 e po s'ka fuqin. Ata marrim shipe çeton dashta pale që shi myt. Okay, pe marrim çeton. Sa për këtu në krye kapuç. Oh, e pas na marr një helmet. Okay, që kjo më fort shipe. Do me thonë, jo, kjo koka më fort Arusha. Do me thonë, kryta Arushës më fort koka se kjo tjetra. Okay, talojna qeton shipe, sa është edhe më e mirë. Amo mu po vjen të qysh se pelojna qeton, ja, qeton pelojna më fort. Edhe këto të krit skena të reja, të patikës skena të reja, edhe të mbrojtësët. Nuk, jo, në paskar një mbrojtës e re. Në fakt, jo, më qeton e kena. Okay. Edhe skillsat i kena edhe 4 pik. Ability dhe më thonë nuk mujna me hop. Ability që shë ta shipe duhet me gjithë që ato librat, se kështu për nëshë nuk po muj ke kur gjo me bo. Okej, vazhdojna që to ku kena mbet, melee resistance. Po kam qef shipe që to kret mi mbyt që to mi marë që to sene se na jopin. Na letësajnë pak ade. Dual rep. When dual welding, hold R2 and R3 to swap weapon hands. Aha. Për mi, okay, s'na vyll aja son që shka intereson. Që ton për morëm edhe health. S'po mu ikna, s'ko ka e hapët. Stealth damage. Okay. Shipe, është mirë, ta shkojna që nena, majde me bismillah. Shkojna që tunalta, po më tha shenja, kenarte Ragnar's Sons Encampment. Campi anglezve i Ragnar'sonit. Që farë qenë? Që farë qenë? Pasha, ata mysë shipe? Jeve se zbë, që sa i lezeqem? Që sa i lezeqem, pasha zotën, qëre? Kisha mu që të qenin me morë me veti, mu bon jem, ja din me ndihmu, po kjo është nashta i rrugve këto zvjen me mu. Nejse. O, vlo jem që kjo mëre, po. O, qeni, mu po më një qka. Po qaj që e limën, dhe me tho qaj që e prek që janë i shkën më seti. Who are you? Are you with those brigands as well? Sigurd, Dag, in here. Those men had prisoners. Okay, që ta kokën në kse të bërgosër. Untie us! Let us walk and we will not hurt you! Quite bold in those bindings. I like your spirit. We are very agreeable people, I promise. You need not kill us. Peace, friend. We have no need or wish to hurt you. What are your names? Yenli. I'm a merchant, not a bandit like those others. And this is Rowan. Rowan, that's right. I'm a stable hand, that's all. I keep horses and, well, I did, till those brigands sold them off. They meant to sell us next, as slaves to the nearest bidder. But I ripped their eyes out before I let that happen. And how did you find yourselves here? We came to trade with the sons of Ragnar, at Halfdan Jarl's asking. But they were gone when we arrived. Unbind them.
You know the sons of Ragnar? Aye. Sold many a mare and stallion to the brothers. Good men. Always paid me fair. From the look of this camp, they've been gone for some time. Where will you go now? What will you do? Rebuild my stocks, start anew. I have friends and allies across the land to aid me, but it won't be easy. Every town and village needs a stable to keep horses fit and trim. I'll find my footing again. Somewhere. What are you thinking? That we could use their skills as we get settled. Having access to trade and someone to tend our mounts would be a boon. My thoughts as well. Any friend of the Ragnarsons is a friend of mine. Right, Dag? Whatever you think is best, Sigurd. Janli, Rowan, I am Sigurd Jarl of Fornberg, son of Styrbjörn. This is Eivor and Dag. Both of you are free to go, but more than welcome to stay if you're willing to pull your weight. We'd be happy to, if only to get back on our feet. Then let it be done. The Raven clan welcomes you. From strangers into friends, into family. Po vjen dikush. The others have arrived. Come. Që ta që do shipe ku kanë konë të burgosët, e na I morën I have a për good feeling about this I place. liruën për aty edhe I morën për më konë me neja din bashkë. Now come. Randvi has found something I would like you to see. Eivor, Sigurd, I give you England and its 4 kingdoms. Mercia, East Anglia, Northumbria, and Wessex. From the few plans and maps I discovered here, I believe the sons of Ragnar have pushed further into Mercia, here. My scouts will soon tell me if I am correct. And where are we? Here, in this unnamed copse of trees. Unnamed? We cannot let that stand. What will we call this place? I might have an idea. Ravensthorpe, the village of ravens. I like it. The poet in you sings once again. One day this name will be known throughout all of England. A name is only a beginning. If we want renown, we must build, expand. Agreed. We should begin with a forge. Can you help Gunnar get working again? We'll need cargo, supplies. For that our neighbors will provide, whether they wish to or not. Scarcely arrived, and now we must raid. We cannot master this land merely by asking. I'll go and speak with Gunnar now. Good work, my dear. And what else have you found? Sure. Okej, shipe tash najna duke e bon plan qysh me nrejt dhe me thonë këtë vendin, me bon sa ma të mira, din edhe me rinovu, me pru materiale këtu, rezerva, edhe supply, dhe me thonë shumë sene që na duen. Not a bad place, Eivor. Can I help you with anything? Sigurd wants your forge up and running as soon as possible. For that, we need supplies and riches. Ah, you mean to go a Viking then? Good, good. How I miss those days. Ransacking and pillaging. Blade singing and shield splintering. I would ask you to join us, but you are the only blacksmith we have. We cannot afford your loss. Oh, it's no bother. Better I forge axes than swing them. My place is here, not pulling on the oar of a river horse. Though you do remind me, I found a map among the bandits' rubbish, marked up with the locations of Saxon monk huts. Yes. Bandits know as well as we do. Monasteries are full of riches and loot. Take the map with you, and put it to better use than they did. Orchestra Monastery. Meldeburn, ma ka dhoni mop që ky burri apo shitsi, sa është ky shits, e pa që aty do qoni vetë ke. Po duka unë me shku te Ania,
Qysh pesha? Edhe po duka me shku tash te ky veni ku më tha ky burri. Monastery rates. Okay. Reading heavily guard the location, the best way to find wealth chests containing supplies and raw materials. Both are needed to push built on the settlement. The rain is known all nearby wealth chests have been looted. Bend your ears and listen all. Okay. Good of our clan, it is time we go a Viking. Today we raid, that tomorrow we may build. At last! We will crack these Christian monasteries like a row of hen's eggs! The Saxons know we are here, Doc. The monasteries will be well guarded. I'm nothing more than... A më duhet me pas shumë kujdes. Këta këtu shipen kit anglez. A din anglez edhe skotlandez, a din plot. Të më thonë njoni koka qëto. Save it for later. I'll bet the priest keeps silver there, Eivor. Look there, a monastery. Qe, I thash këtyne me sulmu. Look there. Hajde po sulmujna. Come on, boys! Hajde një shok të mi. Ushtria e Taulant Abazaj. Se po thoni Taulanti s'ka ushtri po thoni. Kush s'ka ushtri? Keni gabu rond. Kush s'ka ushtri? Taulanti ja qyrë gjithë këtë ushtri e ka. Come on, boys! Hajde ti kalzojna kush është. Mos na mundani me na nal. Sa e fort koka që kjo arma që e pos na morë. Wow, shumë e fort koka arma. Ka 3 kote e pesil në dur, qyrë. You try the other way! Okej. Shkojna që tjere që do. Shit, s'po na lon, ha? Wow, ka rock catch-aj. Wow, s'kam shumë energji! Oh, ka dikun me marrë energji që tu se mytën pasha zot. Qe. Oh, shqyr. Oh, shqyr që e pas kanë bo që ta gjath o to fërmeje. Ja kun këput krojnë. Okej, mirë jena të shku. Shkem shqip edhe t'ja marrim dukatin e kercenime, dhe me thonë që I kanë këta këto. Se du t'mja... Oh. Pja këput krita. Okej, besej që tu nalt, ha? Mos ka najsen që mujna me I 9 meter. Është pak. A muj pi nalt me I, ja, nuk po kuptoj. Në fakt, besej se këtu nalt ka dishka. Na... Kina orë gabim. Që tu po duka me I. Hey, come here a moment. A ka dikush me mni mu mëre me thy këto? Ec mërë mni ma? Hey, can't do this alone. Edhe dikush du t'me ardh me mni mu. Oke, që ke vojza. Qyrë be apet vojzat ma t'mira se djenë ti. Take your last breath. Keep focused! Guard them! Sa fort pi rrejnë, shipe me qëton. Okej, përsej se qëtu I kanë këtu, ha? Hey, come here. Minimën, që apet që ke vojza. Okej, sholla ka të shka të molla.
Wow. Kena marr plot shipe. We should claim it. Por edukat, qas kena marr? Okej, piknina po duhet me shku. Ik mara pi që tu ma keni nxon rrugën. Guard up till the car flags. Kur gjon s'pi bën kja shigjeta. Shigjeta kur gjon s'pi bën. Jem lodh shumë, ha? Keep the rat guessing. Okej, me na fol. Me na fol. Okej, ta më thon tjetën e posna. Që tu më e posna dhe një shak ma pas kanë rëzu. Ma pas kanë rëzu. Qu bro? Qashtu? Që edhe tjetërin? Okej, posna shqipe edhe një dukat që tu pusht, ha? Në fakt, te që kje shpia që tu. Edhe për të kje shpia, për me i, po dukave shpia nina. Të me thonë për që tu. Amo du të... Në fakt muj... Me thujune. Okej, kohën dukati që. Amo du të mërë dhe pet dikush me më një mu. Se s'muj vet, që me nërë kar kjo vajza. O, vajzat shumë atë mira, pasha zotin në përloja. Kur t'luni shqipe na i loj, gjithmonë vajzat e mirë nësi karakter. Atë si këksi që rrinë me ty, se vajzat shqipe në shumë atë mira. Okej, qkojna pra ty i pim anijës, edhe të kthejna shqipët e mija në venin ton. Edhe t'ja jap qëti shqitësi që mi ka kërku këto gjonat. This was a good day and some fine work from all of you. We should return home and unload everything. Are you certain there aren't a few more gold nuggets squirreled away somewhere? My gut tells me no. Okej, tash duhet mu këthuj shqipe në shpe. Sail! Fakt, aloke son shpia jonë, se s'mujna na qa shpet me bon këtu, se ka mund si dikush apet ka me na sulmu. So, Eivor, what's your count? My count? Dag, I've no need to count my kills. They number too many. Likely story, Wolf-Kissed. Me, I killed 26, I think. There were barely a dozen when we arrived, dog. No, you missed them. They attacked from the forest. Pi numrejnë vrasve sa i kanë bon, sigur mu kanë të lujt. Inshallah jenë bot që to që i kena marrë, din mos po thot këshit se jo duhet hala, tani duhet me shku edhe me një vend tjetër. Po duhet me lon anijen mëre. Aha, qëto. Stop that! Make for the dock. Hold on. Okej, qkojnë atë shqitësi, edhe ti thujnë a kjena këtë senat. Edhe se ky pi vynë shqipe për me ndreq, më do këtë që dyqonin e vete, te që ky dyqon e brenda ky... And with good news, I hope. Aha, unë po dukom e ndërtua? Pasha zotin. Wow! Blacksmith! Që ky shqip është blacksmith qaj që ti ndrejt shpatat. Wonderful, Eivor. Që ky është shumë i mirë që ky njeri. Harder than my old forge back in Fornberg. Come visit me anytime. For weapons and gear, there is no man better than me. I will, Gunnar. Have no doubt. A pleasure to see you again, Eivor. Ta kështu i shqipe mos ko këna e sen për me bli këtu. Se ky man senet mira. I want to upgrade, po du me bon upgrade. Qa peshini, qka You s'posta? like the looks of that one? Okej, po duhet me janë rrit dhe me thonë atakat. Po s'posna më reasi. Pasha zotin s'posna kësi. Në fakt, jo guri për që si sena që tu qenë këta, nickel ingot. Ingot used to enhance the quality of piece of gear superior to flawless. Gunnar, you said that man's blacksmith would make great overs.
Nickel. Aha, nickel. Shit, nickel. Tash më... Okej, qëton po më ikna me rrit. I feel like a proud father. Look how strong you are. Okej, qëton kena rrit. Is that what you want? A kena muna e sen që mujna... Okej, po mujna është atë dorëzat me rrit. Nice, edhe... Skena më kur gjo, skena këse gjërë, as dukat, as kur gjo, okej. Done for now. Okej. I will see you later, friend. Until next we meet. Para se me asi shqipe po kam qef mikshur të me thonë që ta që i bona upgrade. E kom bon upgrade dhe me thonë që ton. Pe marr që ton njerë shqipe, është ma e mirë dhe me thonë edhe ma mbrun kryt pak ma shumë. Tani apet e ndrojna me këtë... Okej. Edhe dorzat i kena bon qëta dhe me thonë, në fakt... Jo, këta jenë qëta që i bon upgrade. Mbrojtësen që ton. Qa poslan qond. Okej. Mirë në Shqipe, super. Të kojnë atash të ky vllai jeme, ta shyrim qa po thot. The Saxons break their kingdoms into smaller territories. Eivor, in here. What will you keep in this room? My finest weapon. For this room is yours. Here you may lay your head, hang your axe, or be alone with your thoughts. Do you like it? It suits me well, but I would be just as happy lodging with the raiders on that wharf. I need no special treatment. This is not special treatment. I want you here in the Longhouse, close at hand. I may be the Jarl of this clan, but you and I lead together, as ever. So get acquainted with your room, and when you're ready, meet me at the stables. Okej, po thot... Kontrolloj po thot pak dhomën tone. For messages and requests. Okej. Po do të mi kontrollu, do me thonë dhomën. Që kjo është dhoma jeme, edhe shtrati. A bed better than many I've slept in, and a good place to recover. Okej. Nice. Not much, but it is mine. Shkojnë atash. Këtu mujna me hongër sene, po për momentin. I like living in the Longhouse. I feel like a Jarl. You're ready to ride at a moment's notice. Count on it, my friend. The path ahead is bright. With glory at its end. Farewell, Eivor. Why now? What was that about? Is Basim leaving us already? Sigurd means to leave as well. Is that true? We know the sons of Ragnar have camped in the north. It would do us well to pay them a visit, to strengthen our ties to this land. Is that where Basim has gone? Basim's motives are his own. Leave it at that. We have more pressing plans. I am riding to Leicestershire, to a town called Repton. Eivor, I expect you to join me when you have finished here. I can come now. I only need a horse. Not yet. First speak with Randvi. She has more than one task for you here. Apart from growing this settlement, you must seek out alliances as well. We cannot pacify England with so few friends. Then I must join you, Sigurd, for I am a fitter companion on long roads. No, Dag. You belong here with the raiders, and you will act as Eivor commands. Ride in safety, brother. I will follow as soon as I can. Yes, and I will keep our raiders sharp. Okej, Do as Eivor commands. Is he testing me? He may be. Sigurd is a wise man. I would sooner take orders from a louse. Okej. Kena marra 2 skill points, yes. Okej, Shqipe... Eivor, my stable is a bit spared just now, but if you can build me something better, I promise you the finest of beasts. A bustling stable would be a great boon here. I will see what I can do. Vesh pak. Dhe me thonë Shqipe ky vllai jem shkoj...
Ky vëllai jam shipe shkoj për me kshur mos ka edhe naj kush naj armik që e kokt për shembull këtu naj camp, a din se na kena ardhur në Angli. E këtu domethën ka njerëz të tjerë, ushtri të tjerë që e kanë vendin për shembull tjetër ku ai po shkon me kontrollu për me na tregu neve për me na ik rrezikin. E mu më tha këshyra tha ti te ky vend një herë mos po lut me kush na ndim ose tha shko te gruaja jem, te rand vjen gruaja e vllajt tem, edhe tha mos po lyp ajo, mos ka nevojë për na sen, tha edhe mësoj na tha mundesh ti me orë, tha edhe gjinj tha ni kali, edhe adem hajde me mu bashkë. E çkejun te gruaja e këtij, vesh pa ka me imre. Ka umër çtu na shton. Ka është hyrja më. Para bende mos me ti që për hyrja, ka është. Aha, okej. Ketë kënena koka. Ta këshu i qapë më thot kja tash. There you are. You wanted to see me. As Sigurd has so ordered, it falls to us to expand our presence in England. He wants to forge alliances, ironclad, with every Norse, Dane and Saxon here. Right. We are the outsiders here. Making friends will help. Where do we start? My scouts come and go daily with interesting news and tidings, and I'm beginning to get my bearings in this fractured land. As I learn more, I can give you insight into each territory before you commit to a journey there. Of course. Once you have gained an ally in a territory, return home and speak to me. We'll decide your next move then. I understand. So, where do we start? You have two options just now. Join Sigurd in Leicestershire to the north and meet with the sons of Ragnar Lothbrok, or head south to Grantebridgeshire to meet an army of Danes led by one Guthrum Jarl and his second, Soma. I should add, our young friend Hytham has been conferring with his own contacts in the cities. His research could be useful in winning us alliances throughout the cities of England. Speak with him and see what he needs. Okay. I want to see the alliance map. Wow. Okej, dhe me thonë që kjo ku ka mapa e Anglis, dhe me thonë kote vjetra, jo tash. Se ma jerë janë konë që to emra. Okej, dhe me thonë, na jena qëto. Jo në letë dhe se shtrirë, por qëto jena, qëto. Dhe me thonë, kjo në qëto, na jena qëto. Atash kjo më tha mu, tha tu është ti tha me bon shok. Tha adin sikur, qësh me thonë, besi ortak, adin do është me bon, edhe për me fitun, dhe me thonë, na luftën për mos me nason mu këta tjera. Dhe me thonë, ku për ki qef me shku, se vllai jem ki shkue qëto. Vllai jem qëto, unë më dokot, po kam qef qëto me shku. Ama unë po thom qëto, te letë dhe se shtrirë. Tell me more about Leicestershire. I should like to join Sigurd soon. He traveled to a town called Repton to meet Ubba and Ivar Ragnarsson. As I hear it, they are on the verge of exiling the current king of Mercia, with the hope of installing a king of their own. A bold endeavor. I should be there to help, however I can. I think you should. Okay. Yes! Okay, shqipejna të shku në letë dhe se strirë. Dhe me I thonë... won't keep them waiting. Good. I will send word to Sigurd and the Ragnarssons, pledging your assistance. Yes. If I were you, I would go by ship. Repton is quite a distance north on the River Trent. Okej, shqipe është të bo loja alo ma e mirë. Dhe me thonë, se di shqipe sajnë tuk e kuptu se dhe me thonë na jena të një vend jo të dëshiruar. Dhe me thonë jena një vend që son juni. Edhe, me shpak, se po ma qëtë që të poshtë. Aha, këtë burrina. Këshon kjo mëre. Aha, jo, okej. Shqipe kem tha mu, apo ki që tha me shku ti, tha të një vend tjetër atë vllojt. Unë shqipe thash të vlloj jem, dhe me thonë shkojna bashkë me ta dhe këshyrimi atë vendin, edhe mu shumë të me thonë me marrë naj ortok. Ta mo të me shku me anije, sa është largë. Dhe me thonë 3070 kuku, shumë bre pos ka këse. Na oki shqipe peshtyn pak video në drisa qëke që ati 3000 se onë shumë, oke peshtyn video. Oke, qëtu të është munal. Qëto. Vllai jem o qëto. Pull up here. We will pick up.
Okej. Hajde vllajem, ku je, ku ke shku? Ku ka tura dhe shishipe, ja po s'ka nis. Repton. Okej. Vllajem do të më konë qëto mrena. Am lonë mërë mu me i këto mrena, mos po më thënë. Së unë jam një vizitor. Hajde bismillah, inshallah kërkush të më prek. Këta janë ushtri tjetër. Apo shef, s'po më bëjnë këta kur gjonë shipe. Janë ushtri, dhe me thonë, e mirë. T'ja marrë që ta senët. Nështë ta së më thënë kur gjonë. Okej, qëka i shipe dhe me thonë të që kja njerë mas pori, edhe të ta sinkronizaj këtë vendin, për me bo fast travel, adin për me mojë tani me shku me orë dhe me thonë, pitaj veni këtu për 1 sekund. Në që fse lu në shipe që t'lojnë, dhe me thonë Assassin's Creed, gjdo loja Assassin's Creed i ka që to senët, që të shqiponjen. Ku ta shilin mob që të shqiponjen, duhet me shku edhe me sinkronizu. Pa tjetër, në që fse dëni me ardhë ma shpit, apishin, unë tash ku mu, dhe me thonë gati 10 minuta ku, drejsa ku më ardhë këtu, adin me anije. E tash që fse e sinkronizaj që to, muj me ardhë për 1 sekund. Se di sa për më kuptone. Shaj mu në qumre flokët mëre. Që, kuko, para me në shqipe cili njeri mundet me ypë qështo. Që, synchronize. Dhe me thone sinkroniza shqipe mopën. Extreme graphic, man. Okej, për ata që nuk pedin, vetëm të kësaj njerë pikë të naltë. Wow! Okej, thash nuk mas s'po ka është poshtë. Okej, për ata që nuk pedin qka po mene, apishini, për shkun tash fast travel. E fast travel është dhe me thonë udhëtimi i shpejt. Në që se unë e du tash mu këthuj të veni jem, për shemull qëtu, edhe këtu ja bojnë tash fast travel. Dhe me thonë pi atjem qëtë qëtu për 1 sekund. E për që ato, që këtu për shemull du të me sinkronizu, këtu du të me sinkronizu, këtu me sinkronizu, dhe me thonë që, ka mos, në që se dush me shku ma leta i veni. Okej, na kina orë tash të vlojem këtu, a mo ku mërë vloj. Me shpak, unë du të me gjitha aton ku është. Vlojem, që tu du të më konë kjo diku mëre? Mosan që kjo që të? Aha, që mëre ku koka, që të. Dhe me thonë, që tu koka. Që tu... What? Who stands before Ivar Ragnarsson? Are you Sigurd Drenger? Igor! Eivor. If you keep that up, you'll stain the floors. The place could use some color. Who are they? All spies. Dressed to look the part of a peasant. Got feisty. Pitchfork. From this rabid little one. Was a time when you met and slew your enemy on the field before they could dream of things like sending spies! Now we shake hands and make deals. Not my thing. I figured. I love them whipped, weeping, and reeking of piss. Hey! Good boy. Pije para për me bon që të gjesta. You're free, Saxon piggy, to run amok through the Mercian fields. I would have let him down easy. Follow me. I'll give you the tour.
Dhe më thonë që ky ku ka mbreti I këtij vendit që ky What do you nishim. call this place? I call it the shithole. To the Mercians, it is Repton. Their most revered kings are buried below the church. Imagine their weeping when we drove them out. You plunged your knife deep into the heart of this kingdom. That is right. We've got a number of Saxon nobles lined up with their lips puckered, ready to kiss our asses. The only holdout is King Burgred and his war thane, Leofrid. But my brother is brewing a plan to Qa qita mëre kët. deal with them. I take it that's where we'll find my brother. Right. Talkers they are, Uba and Sigurd. Might want to dig the wax from your ears. Okej, ky janë të më kallzovesh vendin njerë, po thot, aden për me njoftu me njerëz me vendin. Amo besoj që ky koka I varë. Play me for a fool, Abba. I know Burgred sent a Amo burial. kosh vllai jemër I'm not going anywhere, Backrot. You have the king on his heels because of me. Because of my men. For which you were paid. But that price does Now, not check change vllai jem, because you Kukuka. have caught a whiff of our hacksilver hoard. You forget I am a sellsword. I ask what I please, and I take what I'm owed. Whoa. If I wanted to hear you talk shit, I'd gouge out your tongue and shove it up your ass. Now fuck off. Sa I keq I koka që ky I vare. Haggling over silver is a bad look for the son of Ragnar Lothbrok. But worry not, Uba. I have the warriors you need. This is one of them. My worries have vanished. Eivor, wolf-kissed, you have come at just the right time. Uba and Ivar here are hunting a king. And when we've caught him, we mean to crown another. Our dear Thane Chelwolf here. It's not a role I begged for, but it's what Mercia needs just now. A man to fairly rule both Saxons and Danes. Okej, dhe me thonë që ai bori shepe po da mu bo mbret. E unë tash po du çka mi thonë. Pi thëmë unë Kingi po da me ta marr ty kryt. A den që ky tjetër shepe në midis ke mbreti apo Kingi dhe me thonë një këtij vendit. E që ky plak I tjetër po da mu bo dhe me thonë mbret pas këtij. Mi thonë a je I gatshëm ti për mu bon dhe me thonë për me sundu kët kingdom këto. Do you have what it takes to be king? One day, I hope. As it stands, we at least have an understanding. The king has refused our offers of peace. Chelwolf means to change that. There'll be a new king for a new England. For now, Burgred is holed up in his fortress at Tamworth, making a final stand. Another shithole. Only further south. We've held a siege there for weeks to no effect. So, no more knocking. Now we batter the gate to splinters. If we take Tamworth, remove Burgred and crown Chelwolf, come morning the Shire is ours. And Mercia soon after. Yes, remove. I cannot stress that enough. Burgred is not to be harmed. My legitimacy as king hangs on this one simple fact. You rob all the joy from war, Saxon. Not every victory needs to be marked by the slaughter of a king. But it is much better. His request is fair, Ivar, and we will honor it. Okej, po thot Chelwolf për mu po king. Unë e thëm që aden është plan I mirë, për me shku me sulmu qatë tjetrën, qatë mbretin tjetër. This is a good plan, brother. I'm ready for the coming fight. Agreed. Yet remember this. Whatever you stand to gain here, so do we. An alliance between my clan and Mercia's crown. See this man installed on his throne and you will have it. I swear. The bold sons of Ragnar bellow to sound the spear din and the thunder of shields, so let fall the arrow storm. The battle begins. Ah! You never said this one was a poet. I need to piss. We have a forward camp just north of Tamworth. Will you go with us? Lead the way. Take in the sights of Repton if you like. We will be at the docks when you are ready to go. I'm glad you and your brother have come, if only to bring some measure of calm. Ease yourself, Chelwolf.
We all stand to benefit, and you'll be remembered for this for years to come. For all the wrong reasons, I fear. Okej, ai më tha Quite a lot to see here. Ai më tha, hajde kur të ki kohë ose kur të krysh këtu, për me shku dhe me sulmu domethënë të çaj veni. Shqipa ajo gruaja ka thonë mund domethënë gruaja vllajt tem, edhe ky vllaj domethënë ka thonë duhet na me bë sa më shumë ortak, domethënë sa më shumë shok të ky vendi. Domethënë na vetëm një sa e bom që të kingin, që të mbretin. Është mirë shqipe me bë adin, se na jena fresh këtu. Amo nuk kanë shqipe Assassin's Creed loja që duhet me bën shok. Mirë, po tash është momenti story që duhet me bën shok. Nuk e di ç'a ndodh me atë tje, amo duket story shumë i mirë. Okej, ata kukan që të nalë besoj. Të nalë pas ka nëjë. A besën e shqipe asti njeri tjetër të me thonë këtu. Jo, s'janë këtu, s'janë këto kukan poshtë. Asti njeri tjetër shqipe nuk mundet dhe me thonë me bon parkour, me kësy si kur unë mund gjitë në për ndërtesa, në përsen, vetëm ky mund që ky djali. Eivor. Bring the men to the gates of Tamworth. We'll flood the fields, and Burgred shall weep at the sight of what the future holds. Eivor, is your axe sharpened? I'm ready for the spear din. And the thunder of shields, yes. It's good to have you with us. To fight beside such legends is an honor. I've only heard tales of your conquests. Now I get to live them. We'll weave our sagas together, thread upon thread. Come on, boy. We'll forge a man from your softness, hammered on the anvil of war. One does not need to fight to be a... Move! Move! Calm, Ivar. The fight's not here. Aye. The fight is nowhere to be found in this boy. A boy who happens to be Ceolwulf's son. Why is he not in his quarters? Our future king wants a battle-hardened heir. Time he proves his worth, don't you think? Okej, shive dhe me thënë mu po dhe me më stërvit këta, po dhe me provoku, pa po mujën e dhe me thënë une mu rok me qatë djallin, me qaton që po s'ka prukit, dhe me thënë djalli ti ku, a tha mu po dhe ata me më këshyr, a jem unë e i jaft për me shku në luft me ta. Po më shtin me kesh, okej, qa mi thonë? Okej, pi thom, a mundet ky djalli mu rreja, dhe na, a unë shtë i jaft? Can't be an heir if he's dead, Ivar. Can he wield a sword? I've had some training. I don't want to kill anyone. These men are my friends. My countrymen. Relax, little king. They won't call you friend now. You can thank your father for that. He comes with us. And should anything happen to this little sprout, I will bear the punishment our future king inflicts. He'll want to remove your head. Haha, you hear that, boy? You die, and I'll have to kill your father, too. Okay. Mount up, Eivor. It's a long ride to Tamworth. Okay, po shkojnë ata shipe na të çaj veni ku kemi pas me shku. Travel to Tamworth. My brother. He always finds new ways to humor himself. I'll keep that in mind. And both eyes open. The stink of jealousy of our budding friendship, I think. Okay, koka shumë larg valloj me shku aty. 1600. Pasha zotin. A janë të ardhmër ata? A janë të ardhmëre? Aha, po, okej. Çka ju në shipe ma para çka atje, bile. Ni të thajnë ata, wow, që ky Taulant pe di ka rrugën ma mirë se na. Valla, çfarë natyrë shipe, çfarë vend, çfarë ekstrem. Ky vend në shipe ket i përket, dhe me thonë që ti mbreti, qaj mbreti që po vjen me mu. Ket që ky vend është i ti, dhe me thonë që ky rrethe që tu. Se tash na kojna të shkuaj është atje tjetër mbret e ka të vendin. Adhe në këta janë dhe me thonë në konkurencë me zveti. Do me thonë sikur luftat e vjetra, ju nashta kini mësu në për histori në për kësi sene që mbretat adhe janë rrok me njën e tjetër, nëse kush pe marë cilën prun.
E mirë po Taulanti kom i zgjidh këtë problemat. A unë qashtu be Eivor. Joho, jaha! Hajde kali. Oja! Taulanti kom i zgjidh këtë probleme duke e mbyt se cilin mbret. Erdhëm gati. Para me në shqipun e tash më rrinj atje, këta alon ashta janë atje. Shumë mbropa meje. Okej, po tu ka mejtë në përuj, s'pas në rrugë tjetër. U ka lodh kali, ja, prit mëre pushaj pak se u ka lodh, që posh, ku pja qet që s'ka energji. Që shpju mushë tash. Dhe me thonë, gjinojt edhe kali po lodhët, okej. Okej, full ju ka mush. Hajde! Okej. Më rinjëm, besoj se mas që ti gurit madh, besoj mas gjindën ata. Jem të po një far camp qëtu, apo besoj se qëtu mos qe, që kja du të më konë 100%. Opa, a mundet? Ja, s'pa mundet me yp qenin, ajt qenin, a hec? Okej. Aha, okej, që kja shqipe do të më konë kes. A penish edhe këtë djali po thot Eivor po thot do të më konë i kujdesshëm tash. A peshini shqipe edhe këtë di që nuk konë shky veni i këti, dhe me thonë këtu me bo me të po të mysin në vend. Erdhëm. Look at these pagan rats. Ravenous, unseemly beasts teeming over holy ground. Have a care, Lord. These pagan rats outnumber us. I can see that, fool. What do we do about them? I advise we strongly consider their demands, Lord. We won't survive a fight. Is that you, Leofrid? How quickly you recover! I'm beginning to wonder if it is a man or a god beneath all that armor. A man of God stands before you, Ivar. Proud and resolute. That's Burgred's war thane. Killed a dozen of our men in an ambush along the River Trent. It was Ivar's axe that stopped him. That is a poor description of a perfect 30-yard toss. Enough jawing, heathens! Speak your piece! We've come for your crown, Lord. With or without your head attached. I admire your ambition, pagan. But what you ask is impossible. No Dane ever has or ever will occupy Mercia's sacred throne. Okej, shqipe na kena këtu, dhe më thënë mja marrë këtë kuroren e mbretit, se që ky e paska, edhe për mja vendos që ati plakët, dhe më thonë, për me ba ato king të ardhur, dhe më thonë, king i ardhur, dhe më thonë, tjetër kush. Edhe ky për thëtë s'fona jep, që mi thonë, pi thonë, kush do të në ndalë neve, dhe më thonë, najna ushtri e madhe, kush do të në ndalë neve. The Ragnarsons are the least of your worries, Burgred. The Raven clan now sits upon your southern border. And who might you be? Eivor, here with Sigurd Jarl. We're friends to these men and foes to you. Well, you've chosen your friends poorly. Now that's to be expected of a low-born Dane. My king, may I suggest a more measured approach to this? I grow weary of this palaver. You have trampled our lands, toppled our monuments. We've given you silver, fed your people. And yet, in spite of all this, your encroachment on my kingdom continues. No more! We will die defending what is ours, whatsoever the cost. If you want my crown, Uber Ragnarsson, you must pry it from the hands of my bloodless corpse. Man the walls! Okej, para se me lutë shqipe dhe me thonë këj plakë nuk po na jep kurorën, që aja që e pat këj në kryje ke kurora e ti, mirë po nuk po na jep. Se dhe me thonë shqipe kjo është tash mbret, e mbreti do të zgjidhet kur ta vendosin plët njerës. E tash këj plakë dhe me thonë që shonë me liq, duhet me hek këtë kurorën e mbretris, mirë po këj s'pe jep. Që shtu kun dë kohë në majerët, në kohën e vikingit, du të me hek këtë kurorën e mbretris e mja thonë që ati plakët, që shtu është ligji, mirë po këj s'pe jep, e ta shëmë tash qa po bonë. Po thot, që se dush ti me marë, po thot ti dush me mbyt mu, mi bo durët me gjake me marë. Që shpëshjet në posta me solmutash. Back to the camp. Ajo. Round up the men. We're taking Tamworth tonight. Aha. Okej, ajde po kthejna në shpi, po thot. Eivor,
Tell the captain we're ready to march. Ivar and I will round up the men. Watch out! You know your way around a batsman ramp. I've seen them in action. Kommer Kali. The helm of ours. Strong and agile. Okay. I'll be there. As will I. Hey! Look. Okej, than shipe na po kthena njerë në shtëpi, edhe ka aksion mi kam bro, mja tha vina dhe e sulmojna. Okej, po du ka qëtu me ardha. Që kjo ko ka veni unë, dhe me thonë kempi unë. E po du ka qëtu njerë... Who are you? I'm with the Ragnarsons. It's time to roll out the battering ram. Birgrid wanted to fight. Now we'll give him one. Are you ready to march now? A po dush pa dha tash me sulmu. Okej, le sulmojna shipe. Ka ardhë koha, let's go! Let's go. It's time to capture a kingdom. What are we going to do about him? Jailbird. Something wrong? I know these men, Eivor. I've supped with them. Not 2 weeks ago, Leofrith showed me how to wield a greatsword. He's a friend. Friendships end, often at the point of a spear. It cannot be that cold. Least of all with Leofrith. He is only following orders. When the march begins, find an empty tent and stay there. Do not think me a coward. I am not afraid of war. I do not want to kill my friends. There's no other way. Fight or hide. It's up to you. Okej, qaj djalli shipe I pas ka pas shok, që ata që po dojnë na me sulmuja. Po thot smuju në me sulmu shokët e mi mbyt. E une I thash, ose sulma, ose fshiu diku ati. S'kena qa me t'bon. Qa në të bo me këta kokan të pia. Kokan të përgadit shipe. Ta shon lufta ma e modhe. Okej. Mazë nuk po na e shipe këtë kurorën, atëherë po duka mja marrë me zërë, me dhunë. Ku e pas ka të madhe më... Tam War Fortress, okej. Ku shumë e madhe mërë koka. Pasha zotin. Qyre që shpa nasolojnë me shti gjeta. Destroy the gate! Okej. Slaughter the soldiers! Leave the king to me! Arrows coming! Oh! We'll feed the ravens! Edhe njerë. Es për mas. Es për mas. Nisnu! Come on! Edhe njerë, këtheu për mas. Okej. Këtheu për mas. Nisnu! Edhe njerë, shipe 100% ko mu. Okej. Nisnu! Qyre pes po thejat. Okej, nisu! Okej, gati u thyo dhe pak. Nisu! Edhe njerë që ka shumë largë, 100% ka mu thuje. Okej. Let's go! Hajde. Edhe këtë tjetër në? Path is blocked. We must destroy that barricade. The cinders. Leave them no place to hide. What a tale to add to our saga. Look at us. So well done. We're a long way from Hornberg. Feel your brain. This. God grant me strength. Ho, e kom prish. Okej. Okej, po duka shqip edhe këto që deren me thy. Prit një ta kapi edhe unë me. Okej, edhe një për mas. Nisnu! Okej, edhe një për mas.
Edhe njerë. Okej, let's go. Edhe një dirë tjetër koka për me thuja. Okej, edhe një dirë tjetër shipe koka për me thuj. Ta koka shok. S'po s'kam shumë energji mëre. Marr, pi që tu t'marr. A s'po bën me marr. Okej. Let's go. Okej. Edhe pak. S'besoj që ko mo najdir pi qësoj. Që kjo në shipe lufta. Në luft nuk ko, ose kime vdek ose kemi myt. Okej, edhe një 2-3 herë në ashta po. Ose po du të me shko pak se ma larga, de. Okej. Prit mërë se më kanë mytë, s'kam shumë energji. Prit mërë të marrë dikun energji o shqipet e mija. Pasha zoten. Vesh pak. Okej, e mbusha. E mbusha energjin. E po s'kanë hopë mëre këta vetëm këtë derën. Okej, defeat Kingsburg e Lights. Okej, për mjam pyt këta generalat, po thot, mas pare. Këta të mëdhaj. Okej. Generalat i poska. Qëtu nalt i poska generalat. Hajde shipe, na shkën t'ja mysim që ata generalat mas pare. Të me thonë shumë termër, koka. O, që kjo mëre? Jo mërë kjo vla jem është. Ku mëre generalat, ku i ka? Oke, që tu i paska. Aha, që ta dytë kokan. Wow! Ku mërë që sa të fort kokan këta? Një mesi generala i pasha zotin. Oh, shit. Okej, u pas. Oh, jam lodh. Okej, njonin e mytëm, edhe njonin tash. Okej, mytëm edhe këton. Mytëm shipe edhe këton. Ha. Ja kena myt shipe 2 generalat, se që ata u ka ndosh me a myt 100%. A peshe, tash kjo është që kjo vendi shipe u bon i jodni 100%. Mas e kena myt ketë, tash vesh do të me këshat plakën kohën, qaj që s'na dhatë kurorën, u ka fshet dikun. Që të mrejna unë shtaj. It's over, Bergred. Lay down your weapons and surrender. Haha, ku ka fshe? Plaki. Na të tham njerë me qift, tham apo na jopish. Take 3 men and search the rear. Look around. See what you can find. I'll send for Chaelwolf. Tell him we found a throne. That was a good scuffle, But I did notice we were short one appling. Where was the son of our... Real legend to the Almighty King, we have an agreement that is, if by the time this message arrives, it is still yours that arms that set off Mercy's throne, here's what I know. Chronicle of payments made. Like a ledger. There's a symbol here. Po duhet me kontrollu pak vendin, tha, mos po gjonjsh ta naj sen. Should see this. Ivar, I found a letter. There's a symbol here.
Your men have any luck? Nothing. You? This. Do you know that symbol? Tana's sigil. It seems she's been dealing with Burgred as well. The wretch. She was the mercenary barking at you in Repton, yes? She's playing both sides of this war. She could have told him anything. Sold him secrets about me, about Repton, our plans. Why bother with all this pageantry? Fashion a new crown and stick it on your melon. There you have it, you're the new king. That is not how it works. Not in Mercia. Okej, për thënë konë që kë Burgrade, mos e dini. You were one of Burgred's thanes. He must have some sense of where he'd be. Burgred had his secret haunts, but he never told me of them. Kept me quite in the dark. For good reason, I suppose. Tana is our only lead. We talk to her. Find out what she knows. I would sooner launch my face into my axe than face her. That might improve her impression of you. We have the same father, Eivor, but his mother was a sow. Meet us at Tana's camp when you're finished here. And bring your patience. And your axe! Eivor, a word, if you would. Go, I'll catch up. I will join the brothers, Eivor. Meet us at Tana's. My son told me what happened earlier, with Ivar pressuring him to fight. He said you intervened. You would be mourning your son if I hadn't. He's not a fighter. No, but he should be. By trial or by training. He'll come around in time. But keep him from Ivar if you can. He's the furthest thing from a mentor. Okej, dhe me thonë shipe, për që të dhe me thonë krye dhe ky mision, tash për që të pianiska dhe me thonë misioni tjetër shipe. Edhe dhe me thonë për që tu aj qaj burë, qaj ploke, dhe me thonë me qatë kurore na pas ka ik shipe. Se disa pe kuptani, atë nësë po kom që gjithmonë mja u shpjegu juve, inshallah pe kuptani për që të bon. Edhe ne tash dhe me thonë apet du të me shku në shpije, me kështu dhe me thonë ku ka shkuaj për mja marë qatë kuroren. Unë veç për falendoj shumë shipe që e keni kështu qëtë video në dejnë, funë mas arrene me po like, komentani, atë që është ma modhe me më supportu me një subscribe. Unë po jilon shipe me kështu që po ndodhë në video në tjetër, edhe dhe atë herë shipe miru pavshim shimi shumë shpejt në video të rrallë që vinë. Miru pavshim edhe ciao ciao.